E mirë këtyre, po ndiqni Euro News Now. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar kërkesën e deputetëve të Partisë Demokratike për Butrintin. Gjykata arri në përfundimin se nga njëra anë, për nga natyra e tyre të drejtat e fondacionit për menaxhimin e Butrintit nuk tejkalojnë ato të një administrimi të zakonshëm dhe nga ana tjetër, marrëveshja nuk e zhvesh shtetin nga roli i tij parsor në drejtim të identifikimit, mbrojtjes, konservimit, prezantimit dhe transferimit të vlerave të trashëgimisë kulturore, por ruan dhe garanton këtë rol, i cili ushtrohet përmes formave të ndryshme të kontrollit të veprimtarisë së administrimit indirekt për sa kohë që fondacioni për menaxhimin e Butrintit nuk i është njohur ndonjë status i privilegjuar ligjor, duke u nënshtruar ky entitet parashikimeve ligjore të zbatueshme ashtu si çdo entitet tjetër i të drejtës. Edhe pse pasuria objekti marrëveshjes së administrimit i ka kaluar në administrim fondacionit të posaçëm, titulli i pronësisë i mbetet shtetit, ndërkohë që termat e administrimit dhe përdorimit të pasurisë në administrim janë në përputhje me destinacionin e tyre dhe përcaktohen brenda kufijve dhe qëllimit të marrëveshjes së lidhur me spalve. Forma e kalimit në administrim indirekt të parkut të Butrintit në një subjekt të drejtës private, FMB-s, e cila është e lejueshme nga parashikimet kushtetuese dhe ato konventore, është realizuar në përputhje me parashikimet ligjore të miratuara në zbatim të atyre dispozitave dhe nuk prek ose nuk cënon rolin parsor të shtetit në këtë administrim. Gjykata thekson se në kuptim të standardeve kushtetuese dhe konventore, roli i shtetit për mbrojtjen dhe garantimin e pasurive kombëtare dhe atyre universale nuk ushtrohet përmes administrimit të tyre vetëm nga institucione, organe shtetërore, por edhe përmes gjetjes atyre formave dhe modeleve të administrimit që garantojnë ruajtjen e konservimit dhe ndalojnë degradimin ose dëmtimin e këtyre pasurive. Parashikimet e marrëveshjes administrimit në vlerësimin e gjykatës garantojnë ushtrimin e rolit parsor të shtetit dhe mbështesin qëndrimin se veprimtaria e FMB-s dhe kompetencat e saj lidhen me funksionin e administrimit të pasurisë kulturore, pa të kaluar dhe pa ndryshuar këto kompetenca, përsa kohë që FMB-ja nuk përjashtohet nga përmbushja çdo detyrimi ligjor që ka si pas legislacionit çdo entitet tjetër, qofta ishtë tetror ose publik. Nga ana tjetër, në vlerësimin e gjykatës, FMB-ja në këndvështrimin të nenit 17 e konventës e Parisit ushtron dhe rolin për mbledhjen e donacioneve me qëllim mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe natyrore. Përsa më sipër, gjykata referuar standardeve kushtetuese dhe konventore, si dhe parashikimeve të ligjit numër 27/2018 të miratuar në zbatim të tyre, arrin në përfundimin se të drejtat dhe kompetencat që i transferohen FMB-s janë me natyrë administrative, pra menaxhuese, dhe se shteti vijon të ruaj atributet e tij sovrane, përsa kohë që jo vetëm ruan pronësinë mbi këtë pasuri, por ushtron edhe të drejtat dhe kompetencat e tij përmes administrimit indirekt të parkut të Butrintit. Në përfundim, gjykata shmon se pretendimi i kërkuesit për cënimin e identitetit kombëtar dhe trashëgimisë kulturore të lidhur me parimin e shtetit të së drejtës dhe të hierarkisë së akteve ligjore është i pa bazuar si pas arsyetimit të mësipërm të vendimit ndaj kërkesa rrëzohet.